dursaket dhe dursakët, të cilët kanë të regjistruar në memorie çdo muaj, çdo vit të kohrave të dursit, kam bindjen se memorien e tyre shfaqen si në filma, kohrat kur plazhi juaj vlerësoi dhe cilësoi më i bukuri në Europë. Dhe kjo nuk është një egzagerim, por është një realitet. Të tillë e vlerësonin. Çfarë ndodhi në 23 vite? Çfarë ndodhi? Në 23 vite plazhi po thuaj u asgjësue. Me bukuria e plazhit, se plazhi aty është, por bukuria ma gjep se e plazhit Durrësit u asgjësue, u betonizue. Çfarë ndodhi në 23 vite? Janë ndërtuar, si që shifni ju, me qindra, qindra, në mos në fa dhe mira palate. Po të pyes një gjë, a është ndërtuar një hotel tjetër i dytë si ai që trashëgohet nga diktatura? Asnjë. Asnjë. Po jo se janë shpenzuar para. Para janë shpenzuar mira herë më shumë se ç'është kushtonte ai Hotel Adriatiku, apo e kam gabim? Po si ka mundësi atëherë të mbetet një relik në kohrat më moderne, në kohrat e një vrulli të këti qyteti, të mos ketë një të dytë si a ju? Babzia dhe vetëm babzia nuk lejoj, sepse duaj të ndërtoj çdo pëmë beton, duaj të që durë si të zhytoj në horror. Pra, sola një shembul, sola një shembul, se që pësoj durë si në 23 vite, a nuk është kjo një kushtrim për çdo dursak edhe dursak, për çdo demokrat e demokrat, socialist dhe socialiste, të papartidhe cilin do qoftë, ta ndalim të keqen, e keqja s'ka fundë.